zakonshme në këto dekada, më të madhe se çdo institucion tjetër, dhënë shqiptarve në rrugën e ndërtimit të demokracisë dhe ekonomisë së tregut. Minjoja e pakufishme shkon tek taksëpagues të vendeve anëtare, mbasi çdo qindar këtyre është mund djers e këtyre taksëpaguesve. Sigurisht që do miratojmë këtë marrëveshje pa ndonjë me mirënjohje, por do të shtoj këtu se ftoj Komisionin Evropian, i kërkoj Komisionit Evropian të kushtëzoj përfundimisht çdo qindar këtë ti, gjersa tjetë kjo qeveri me kushtet që vijojnë. Së pari, të kushtëzoj disbursimin e ndihmave me detyrimin e Shqipërisë për të përdorë standardet europiane në prokurimet publike, në standardet europiane në koncesione dhe në partneritetin publik-privat. Kjo është të kushtëzoj me ndalimin në Shqipëri në mënyrë përfundimtare të tendrave sekrete që janë rritur me 20 herë. Të kushtëzoj me detyrimin e kësaj qeverie që vjedh nga mjezi gjerëndark të përdorimit të manualit e të bashkimit europian në ndërtimet publike. Sepse sot shpondodh, është e vërtet që ju po jipni dhe po kontroloni në një farë mënyre implementimin e projekteve tuaja, por me projektet të tjera 10 herë më të mëdha. Kjo qeveri po vjedh qytetarët shqiptarë. Ndaj dhe të marrin fund tendrat sekrete, impononi qeverisë shqiptare të përdorë manualin e ndërtimit të bashkimit europian, sepse Shqipëria është vendi me kostot më të larta në planet të ndërtimeve publike, sepse një shkollë e cila ndërtohet sipas manualeve të bashkimit europian apo manualeve të shteteve të bashkuara në Tiranë, dhe që mbikëqyret nga UNDP kushton 680.000 euro, ndërsa shkolla tjetër që ndërtohet me manualet të Edi Rams kushton 5.2 milion euro, kushton 4.2 milion euro. Është koha, ju lutem, të mbikëqyrni jo vetëm paratë taksëpaguesve tuaj, por të mbikëqyrni me një dhimbshuri, ndjeshmëri, çfarë ndodh me paratë taksëpaguesve shqiptarë. Është koha të ndalemi, sepse në 1 kilometër rrugë të ndërtuar nga bankat e Europës apo Komisioni Evropian, realizohet me 2-3 milion euro, kurse 1 kilometër me manualin e kësaj qeverie që vjedh në mëngjes gjerëdark realizohet me 22 milion euro. Unë i bëj thirrje Bashkimit Evropian, Komisionit Evropian, të mos disbursoj asnjë qindark në qoftë se nuk bëhet hetimi plot, transparent dhe vendoset para ligjit. Edi Rama, Angela Gaci, Arben Ahmeti, Erjon Veliaj, për aferën e të mërshme të djegësave në të cilën janë vjedhur 100 milion euro, dhe 3 djegësa, 2 nuk ekzistojnë farë dhe tjetër është jashtë funksioni, të prokuruar në kundërshtim me ligjet e vendit me negociatat mbyllura, pagar me bonuset 8% të dhëna të gjitha kompanisë qeveritare
me emra Zoto Gugalia dhe të tjerë, unë i bëjë thirrje Komisionit Evropian të marrë qëndrimin më të rrept, të mos disbursoj as 100 darg, pa kontrollua aferën e tmerrshme multimiliardëshe të portit të Durrësit, që tani së fundi del se përfitues përfundimtar nuk është më e Mari, por është dikush i afërt i Vučićit.